Jo që e trash. Të jam do pësu, minus 30. Që to, lutem. Mirëse erdhe. Si, së kom pa mati edhe kështu për pas në intervjis. Së është me bose në trafik, ku se rje në trafik. Apo të banë arvaz, apo mund është mi menadzu? Ja, unë e kom kalu këtë fosë. New York, Chicago, Dallas. A jemi ma mira, ma kesht pak të në ngushlohemi. Pak ma mira. Pak ma mira. Pak ma mira, po që shqenë vezhel jem shumë të maj. Në trafik, ha? Jemi mirë, po shkum të përmirësu, duhet me qenë pak ma optimist, shto, për ndryshe. Unë tash s'kom po amati, e kur e kuptova që intervjisën e fundit këshim pas shumë ati, para 7 vjetë, pak mermare, pak... Po, shumë qeva, pëshe krej tjetër. Shumë qeva në të pasë, falim diret shumë.